Pas situatës së tensionuar prej disa ditësh në Maqedoni, për herë të parë vjen një reagim nga presidenca maqedonase. Gjorgje Ivanov dënon protestat e dhunshme duke e theksuar se të gjitha çështjet mund të zgjidhen përmes institucioneve dhe rrugëve ligjore. Ndërsa në lidhje me deklaratat nga rajoni dhe djegjen e flamurit maqedonas në Kosovë, Ivanov komenton se kosovarët nuk duhet të harrojnë përpjekjet e Maqedonisë për formimin e shtetit të Kosovës. Çdo akt i tillë sipas tij do të ndikojë në performancën e Republikës së Kosovës në botë. Pak orë më vonë ka ardhur dhe një reagim i Bashkimit Evropian në lidhje me protestat e paralajmëruara për nesër. Zëdhënësia e Komisionit Evropian Maja Koçi-Jančić ju ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve dhe liderëve politik të bashkohen për dialog konstruktiv dhe zgjidhjen e çështjes. Koçi-Jančić thekson se Bashkimi Evropian qëndron pas deklaratës së përbashkët të zyrës së BE-s, SBA-ve, NATO-s dhe OSBE-s në Shkup, i cila apelon për qetësimin e gjendjes dhe rikthimin e dialogut dhe mirëkuptimit. Po ashtu, partitë PDS dhe BDI në Maqedoni u kanë bërë thirrje qytetarëve të përmbahen nga veprimet të dhunshme në protestën e së premtes, duke ftuar gjithashtu edhe organet kompetente që t'i japin zgjidhje kauzës së protestës, rastit Monstra.